kishte me vete mbi 130 milion lek, kapet 33 vjeqari duke ikur nga Tirana. Një 33 vjeqar nga Tirana është kapur me një sasit të madhe parash të eksa po largohen nga Shqipëria. Si pas policis kufitare, AD kishte me vete 84.000 dolar dhe 3.500 euro që arrin shifrën e rreth 130 milion lek të vjetra, para këto të pa deklaruara më parë. Iriu është proceduar penalisht, ndërsa nuk dhjetë se nga i ka siguruar ato të ardhura. A i po shkonte me avion drejtë Stambolit, e më pas do të nise për në Shanghai të Kinës. Njoftimi i plot, blokohen 84.000 dolar dhe njësasi për i 3.500 eurosh. Procedohet penalisht po se duhe si shteta si AD. Në vim të masave për parandalimin e paligjë shmëris, efektivat e policisë kufitare rinas kanë shtuar kontrolët në hyrje dhe në dalje me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen e rasteve të paligjshme. Shërbimet e policisë kufitare Rinas gjatë përpunimit të pasagjerëve të linjës ajrore me itinerar Tiranë-Stamboll, Shanghai-Kin, përzjodhi për, për kontroll pasi kishte kaluar zonën e kontrollit doganor shtetasin AD, ku gjatë kontrollit ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi për 84000 dollarësh dhe një sasi për 3500 eurosh, shumë të cilën ky shtetas nuk e kishte deklaruar në zyrën doganore në mënyrë vullnetare. Materialet ju kaluan Prokuroris për mos deklarim në kufi të hollave ose sendeve me vlerë, parashikuar nga njën 179 i kodit penal. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.